Allahu ne falenderojmë, vetëm prej ti ndim dhe falje kërkojmë, kërkojmë për Allahu Dhurjalal që të na uzoj dhe drejtoj, sepse kë na uzon Allahu Dhurjalal, nuk ka kush e humb, dhe atë të cilën e humb Allahu Dhurjalal, s'ka kush e uzon dhe drejton rrugën e ti të drejt. Neve dëshmojmë si çdoherë, se s'ka të adhuruar Zot të vërtet, për pos Allahu Dhurjalal, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i tij. Dhe më pas, fjalët më të drejta janë fjalët e Allahut dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Do të mundohemi në pika të shkurta të përkujtojmë fjalën e Allahut Dhurjalal dhe të marrim porosi nga porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi thënë dhe do të themi sa herë që besimtari e merë fjallën e Allahu Dhurjalal dhe e përkujtan dhe i merë fjallët e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe punan, ai do qëtë i lumëtër në këtë botë dhe do qëtë i lumëtër edhe në botën qëtër. Gjëmatin nderuar, pa dishim se jemi dëshmitar në kohave të fundit se çka pëndodhë në botën islame dhe në botën arabe. Kjo armiqësi dhe ki dushmanllëk dhe ki inat që pëndodh në botën krishtere, karshi dinit Allahun Dhurjalal, karshi islamit, karshi Kur'anit, por edhe ndaj muslimanve dhe ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo dukuri negative nuk është se ka ndodhën sot. Armiqësia, inati, dushmanllëku ka qenën edhe maherët. Kjo armiqësi ndaj islamit, ndaj atyre të cilët thonë fjallën La ilaha illallah dhe e thonë fjallën Muhammed Rasulullah dhe ato e kanë dashën dhe e dojnë Allahun dhe e dojnë pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, çdo herë kanë me pasën armiqësi sikur se e kanë pasën edhe vetë pejgamberi alayhis salam në kohën e vetë. Thotë Allahu në Kur'an, لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا. Keni me gjetën ju prej njerëzive që kanë me pasën armiqësi, armiqësi të fortë kanë me pasën nda jush. Kush jeni ju? لِلَّذِينَ آمَنُوا, ata të cilët e kanë njësu Allahun Dhurjalal një, pra kanë thonën fjallën La ilaha illallah dhe me këtë fjallë ja kanë bashkan gjitë edhe fjallën Muhammed Rasulullah. Ata do qenë qifutët dhe ata të cilët kanë bë shirkë Allahun Dhurjalal, këto kanë me qenë armik të juve të mshëft dhe armik të juve të hapt. Pastaj, ata të cilët e kanë luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë edhe në kohën e vetë, janë mundu këti pejgamberi të madh, këti burit të madh, që e veqoj Allahun Dhurjalal dhe e dalloj, e ka dashën më shumë disa këtë pejgamberët, edhe pse Allahun Dhurjalal ka që më shumë se 124.000 pejgamber, ishte Muhammedi alayhi salatu wa salam, njeriu më i dallum, njeriu më i dashur dhe ka qenë vula e pejgamberisë. Këti pejgamberi në kohën e vet u munduan ata të cilët nuk besuan t'i bëjnë lloj-lloj kurthe. U munduan t'i bëjnë kurthe në ushqim dhe u munduan ushqimi me ja helmu që ta helmojnë pejgamberin alayhi salatu wa salam. Por nuk e qunë në vend këtë punë se Allahu e ndihmoj. Pastaj mundun dhe i banën sehire, i banën sehire dhe sihrin ja gjunë në bunar. Por prapë se prapë pejgamberi alayhi salatu wasalam beti gjallë. U mundun edhe me vra Resulullahi sallallahu alayhi wasallam, por Allahu Dhurjalal e ka premtu dhe ai do me thonën e ka qu emanetin në vend dhe Muhammedin alayhi salam e ka ndihmu. Janë mundu ta luftojnë Allahu Dhurjalal, janë mundu ta luftojnë edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Me fjalë të tjera, xhamati nderuar, ata mundohen ta shukatin dritën Allahun Dhurjalal, mundohen ta shuin dritën e islamit, mundohen me shukat dritën e imanit, mundohen me shukat dritën e Kur'anit me gojat e tyre, por e kanë kot se Allahun Dhurjalal neve na jep mizgjë dhe na përkujton. Thot Allahun Dhurjalal në Kur'an, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Ato do të mundohen që ta shuin dritën Allahun Dhurjalal, ato mundohen ta shukatin dritën e islamit. Kush janë ata?
ata janë pabesimtarët, ata janë të cilët nuk I kanë besu Allahun Dhulxhelal, edhe do të mundohen, thot Allahu Dhulxhelal, ta shuin dritën Allahut bi efaihim me gojat e tyre, wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafirun, por Allahu do ta plotson kët dritë, Allahu do ta plotson kët islam, Allahu do ta plotson kët din dhe kët islam, edhe pse qafirat kët punë urren. Pastaj ata e din se kush është në rrugë të vërtet, ata të cilët nuk besojnë e din se Allahu është I vërtet, e din se Allahu që e ka thënë kët pejgamber është pejgamber hak, edhe e din se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë njëri I cili ka gabu. Mirë po, hasedi, inati, gjelozia, armiqësia, dushmallokun të cilën a kanë ata, nuk e lojnë që ta besojnë Allahun dhe ta besojnë këtë burë të madhë, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Ata, gjematin dëruar, edhe në ditët e sotit, po e tregojnë urejqen e madhen dhe islamit. Edhe në ditën e sotit, e tregojnë urejqen e madhen dhe Kur'anit. Edhe në ditën e sotit, ata e tregojnë urejqen dhe këti burit të madhë, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Ne, si mund të themi sot, edhe s'mujmi me thonë sot, se ka thonën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kur kibur I madhë, po mirët në përkam ditët e sotit, kibur I madhë sot, po mirët në përkam në për gazetat e botës, po mirët në kam në për Evropë, po mirët në kam në për filmat Amerikanve, po e përbuzin këtë burë të madhë, po e përqeshin këtë burë të madhë, me vizatimet e tyre, me vizatimet e tyre të flishta, me vizatimet e tyre dhe filmat e tyre të flishta, me një los personalitetin e madh që Allahu Dhulxhelal e ka përmend në Kur'an, e kjo është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe gazetat franceze, edhe ato e kanë qit karikaturën sikur se para disa viteve, me të vetmi qëllim që t'ja ulin imizhin, dhe t'ja ulin imazhin dhe t'ja ulin personalitetin këtij burri të madh, pra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por atë edhe në për gazetat, edhe në për filmat e flishta të cilët I nxjerrin kundra pejgamberit a.s. dhe e nxjerrin me pejgamberin a.s. në aspektin kret negativ. Këto kanë më mundu të I thonjë kret këto gjona që ta luftojnë dinin Allahu Dhulxhelal dhe ta luftojnë Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Por ne I themi na fal o I dërguari Allahut, mos na zem për të madhe neve, sepse ata nuk njofin ti e hakikat, ata nuk njofin ti e sepse ki artë, ata nuk njohin tije dhe nuk ta njohin pozitën tënde. Ata nuk ta din vendin se çfarë vendi ke ti. Ata nuk ta din zemrën se çfarë zemre ke pasën ti. Ata nuk ta njohin sjelljen tënde dhe punën tënde, ja Resulullah. Ata nuk e din sepse të ka thënë Allahu Dhulxhelal ti. Edhe pse Allahu Dhulxhelal thot: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Të kemi dërguar ti o pejgamber me një moral shumë të lartë. Kemi dërguar ti o pejgamber me një sjellje shumë të lartë. E ka dërgu Allahu Dhulxhelal Muhammedin alayhi salatu wasalam me një sjellje shumë të madhe që t'ju tregon njerëzive ahlak, që tregon njerëzive tërbije, sepse tërbija mirët prej islamit dhe edukata mirët prej edukatorit suprem Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Këti pejgamberi duhet mi e thon atyre. Këti pejgamberit I kanë dhënë selam I madh dhe I vogël. Këti pejgamberi jo vetëm se njerëzit, këti pejgamberi I kanë dhënë selam edhe drujt edhe gurzit. Por atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregon sahabëve dhe thot: "Vallahi, thot unë njoh gur dhe njoh gurzin e Mekë sa herë që kaloj, mua më japin selam. Edhe gurzit kanë dashën ta përshëndesin këtë burr, edhe drujt kanë dashën ta përshëndesin këtë burr. Edhe pse na tregon neve pejgamberi alaihi wasallam kur ka qenë në ligjëratat e tyre, kur ka mbajtën hutbet e tyre në xhumam, para se ta ban minberin, e ka pasur një cunk, e ka pasën një drun dhe mbi atë cungin e ka mbajt hutbën Muhammed a.s. Mirë po, kur e boni hutbën dhe kur hipi në mimber, pasi që hipi në mimber, filloj dhe të mban hutbën e gjumas, sahabët e dëgjun një zonë duke qajt, dhe nuk e dishin se kush po qanë, dhe pejgamberi a.s. zdripi prej mimberit, shkoj të cungu dhe e përgdheli cungun dhe tha mos qaj se unë jam afërteje. Edhe cungi ka qajtën për pejgamberin a.s. se Allahu e ka quë rahmet për gjithë botrat. Edhe pse Allahu Dhulxhelal neve na thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin."
Allahu Dhuljalal ty e të ka dërgu rahmet për gjithë botrat, edhe pse ata shumë mirë e din se kush është ky, edhe mundohen që ta heqin prej listës numër 1, edhe pse nuk kanë mundësi prej personaliteteve të cilët janë në top listën që përmenden më shumë ti numër 1 në sipërfaqen e botës, është ende Muhamedi alayhis salam, edhe deri në ditën e Kiametit ka më qenë numër 1 ky burr i madh, ky pejgamberi fundit, pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këto tallje dhe këto hajgare, këto lojna dhe këto kritika dhe këto karikatura të cilët ato i bëjnë ndaj këtij burri të madh, neve nuk duhet shumë na mërzit. Mirë po Allahu Dhul Gjallal, qka po na thot neve? Qka po na thot neve për ata të cilët kundërshtojnë Allahun dhe kundërshtojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Qka na përkujtojnë neve për ata të cilët bëjnë tallje dhe lujnë me këtë personalitet të madh? Thot Allahu Dhul Gjallal në Kur'an: "Ya hasratan alal ibad, ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastehzi'un." Njerë për ata robër, njerë për ata njerëz të cilët ju erdhi ta ata pejgamberi dhe ata filluan me pejgamberët me lujt, kanë lujt me pejgambert e Allahut Dhul Gjalal, që futët dhe krishterët, ata ishin të cilët kanë bërë tallje me pejgamberët, jo vetëm se me Muhammedin alayhis salam, po të gjithë pejgamberët të cilët kanë ardhur me fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pastaj Allahu Dhul Gjalal në Kur'an thot: "Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwi anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun." Sa herë që ju erdhën atyre pejgamber, nëse nuk shkonshin pas epshave të tyre, pra kur vishin pejgamberët të popujt e tyre, nëse nuk shkojshin pas epshave të tyre, ata çka banin? Një grup prej tyre i përgënjeshtun, i rrejtën pejgamberët e Allahun subhanu ve taala, dhe një grup prej tyre fillun dhe i vran pejgambert e Zotit alayhi salam. Pastaj Allahu Dhul Gjalal neve në Kur'an po ashtu na përkujton për talljet dhe lojnat të cilët ata i kanë bën. Këto punë dhe këto cilësi të cilët i kanë këto pavesimtarë ditën e Zotit i kanë marrën për atyre vllazëve vetë të cilët i kanë pas më herët, se kufri është një melet. Ato qafira që kanë qenë kone pejgamberit alayhis salam, edhe sot i kemi çato qafira. Ato pavesimtarë të cilët e kanë mohu dinin Allahut në atë kohë, edhe sot i kemi gjallë dhe sot e mohojnë. Por atë edhe Allahu Dhul Gjalal në Kur'an po ashtu neve na potencon dhe thot: "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah wa'adda lahum adhaban muhina." Ata të cilët i bajnë dam Allahut dhe ata të cilët mundohen me bëu keq, ata të cilët e fyjnë me fjalë të tjera, e shajnë Allahun dhe shajnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi ta është laneti Allahut, mbi ta është mallkimi Allahut në dunja dhe në ahiret. Wa adda lahum adhaban muhina, dhe për këtë Allahu Dhul Gjalal ka përgatitur një dënim shumë të rrët. Për atë ky pejgamber i Allahut Dhul Gjalal thamë më herët, nuk ka ardhur për kur gjën tjetër për posë mëshirë për këtë botrat, dhe ka ardhën rahmet. Pasta Allahu Dhul Gjalal i drejtohet pejgamberit alayhis salam dhe thot: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira." Allahu Dhul Gjalal po ashtu i thot: "O ti pejgamber, pra ja Resulullah, inna arsalnaka, ne tyet kemi dërgu tek i popull, kemi dërgu në këtë dunjë shahidan wa mubashshiran, që ti jesh dëshmues ndaj tyre, wa mubashshiran, përgëzues ndaj tyre, wa nadhira, dhe që jesh lajmëtar te ta, wa da'iyan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira, që ti jesh thirrës në rrugën e Allahut Dhul Gjalal, dhe ti jesh pishtar dhe i ndriçueshëm me dritën e Allahut subhanehu ve teala. Vëllezër të nderuar, por në fund ulemaja çka na thojnë neve? Ulemaja na thojnë neve dhe na japin mishde se sa herë që luftohet dini Allahut Dhul Gjalal, sa herë që luftohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk duhet ne të mërzitemi atë shumë, se sa herë që ata mundohen dhe e luftojnë edhe binë në këtë shkallë, atyre ju ka ardhur funi, thonë dietarët, se kur vinë dhe preken në atë çka është më prekse për zemrën tonë dhe për imanin tonë, prekën në personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atyre thënë ulemaja ju ka ardhën fundi dhe është përgzim për besimtarët, se besimtarët dhe muslimanët kanë me korën fitore. Ne lusim Allahu Dhul Gjalal këtë ditë gjumonje, kë luqje tonë është presëmë se Allahu dhëtë nëjë pranon. Lusim Allahu ku që plotë që ne të mundohim i të hecim pas rrugës e pejgamberit alayhis salam. Duhet me dashën këtë burrë të madh ende më tepër, edhe pse besimtarët që janë duke e dashur anë kanë botën, e dojnë besimtarët në lindje, e dojnë besimtarët në perëndim, e dojnë besimtarët edhe
të këtyre vendeve, pra edhe neve jo rastisht e themi fjallën Muhammed Rasulullah, sepse me fjallën e tauhidit, me fjallën la ilahe illallah, nuk mund është vetë, pa mbija bashkan gjitë edhe Muhammed Rasulullah, për atë neve, lusim Allahu për qiplot, që Allahu të na mundëson, që ta pasëm sunetin e pengambirit a.s. Lusim Allahu dhul gjelal, që ta punem praktikën e tina në dunja, që inshallah me punën e pengambirit a.s. i cili neve ajnë namëson, për të mira tona, ta fitojmë gjenetin Allahu dhul gjelal në ditën e kiametit. Lusim Allahu dhul gjelal, që luqje tona, duaje tona, taubën ton, istikfarin ton, Allahu dhul gjelal, kabul të najban, akullu kauli hadha, واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله ألا وأصلي على خير البشر فقد أمركم الله في محكم تنزيل وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Drejtoni safat dhe mbushni safat sepse drejtimi i safave është prej plotësimit namazit. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تحفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر.
سمي الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمي الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم لا تسأل